Mirë mbrëma miq të dashur, nxoasht emisioni argëtues për të rinj që sonte po bën një vit që vjen tek ju çdo të shtun nga ora 18 në Radio Televizionin e Kosovës. Këtu dua të shfrytëzoj rastin që ju falenderoj të gjithë juve që gjatë kësaj kohe keni qëndruar me ne, si dhe stafin realizues për gjithë përkushtimin e tyre gjatë kësaj kohe. Bashkë me kolegën time Rozia dhe sonte ju sillim kronikat të cilat i kemi realizuar në teren, e natyrisht ju e dini që në kuadrë të emisionit ton kemi edhe dy mysafire të profileve të ndryshme. Kemi shumë çka të prezentojmë para jush, kështu që na ndeqni. Këtë javë në Prizren u shënua Javë e Turizmit e organizuar në patronazhin e kryetarit të komunës së Prizrenit dhe drejtorisë së turizmit dhe zhvillimit ekonomik. Se çka na ka sillu Rozi në këtë material nga qyteti i bukur i Prizrenit, e ndjekim bashkë. Prizreni njihet si një nga qytetet më të lashta në Evropë. Si një qytet me laramani kulturash, me monumente të shumta, e pjesa vjetër e qytetit në stilin e shekujve të kaluar, e bën Prizrenin si një nga qytetet më të bukura dhe më të vizituara në Kosovë. Këtë javë, u mbajt Java e Turizmit në Prizren, ku pjesëmarrës ishin shumë operator ndërkombëtar dhe rajonal të turizmit. Qëllimi i kësaj Jave të Turizmit është promovimi i vlerave turistike të qytetit të Prizrenit në nivelin ndërkombëtar, sepse ne konsiderojmë që kemi çka t'i ofrojmë turistëve ndërkombëtar, po edhe mendojmë se në këtë kontest ne duhet të promovojmë sa më shumë që mundemi qytetin e Prizrenit me qëllim që të joshim që numri të joshin, domethënë turistët ndërkombëtar me qëllim që në të ardhmen të jetë fluksi i atyre që vizitojnë Prizrenin të jetë edhe më i rritur. Përpas turizmit veror, qyteti i Prizrenit ka kapacitete edhe për turizmin ndimror, gjë që organet kompetente po munduhen të punojnë në këtë drejtim. Përveç turizmit veror, i cili njihet edhe me eventin e ku pjesë e tij është edhe pjesë e Dokufestit, e Ngomfestit, disa festivale të cilat ndodhen si Zambaku i Prizrenit. Gjatë verës, ne jemi munduar që edhe gjatë dimrit të kemi frekuencë të turistëve në Prizren. Prandaj jemi duke punuar, duke implementuar dy projekte të cilat kanë të bëjnë me shtëpit malore në Prizren, njëra gjindet në Struxhe, ndërsa tjetra të Ujë i Groposur. Këto janë shtëpit malore të cilat janë duke u finalizuar, këto kanë ekzistuar, por ne jemi duke i renovuar, me qëllim që të kemi mundësi që edhe turizmin rural të gradualisht të zhvillojmë. E komuna e Prizrenit tashmë ka hapur qendra të informimit ku turistët e huaj mund të orientohen më lehtë. Së pari do t'ju kërkoja që të vizitonit infoqendrat tona, të cilat ne i kemi hapur për turistët, të cilat do t'jenë një guide i mirë, një udhëzues i mirë se çka dhe ku ju duhet të vizitoni Prizrenin, të cilat janë të lidhur gjithashtu me ciceronat e licencuar, të cilat do t'ju japin një pasqyrë, të cilat janë pikat më të rëndësishme të qytetit të Prizrenit që ju mund të vizitoni. Përfaqësuesi i ulqinit Armen Milla, edhe pse nuk ishte për herë të parë në Prizren, ai e veçon bukurinë e fshatrave e sidomos veshjet tradicionale. Për herë të parë kam patur rastin që të shoh pjesën e hasit, domethënë është me të vërtetë një mrekulli e veçantë. Hasi i that siç i thoshin ato, kishte disa monumente shumë të vërtetë interesante, çka tregon se nuk është qëllimi që të promovojnë vetëm vlerat turistike që janë në qendër të qytetit, por të promovojnë vlerat turistike që janë edhe në rrethinë, në përfshatrat e qyteteve, traditat e tyre, veshje tradicionale, dhe ato janë më të vërtet interesante për syrin e një turisti të huaj. Daniela nga Belgjika thotë se përpos pamjes së bukur që ka qyteti, kombinimi i kulteve fetare të ndryshme e ka bërë shumë të veçantë Prizrenin. I'm from a Christian country, so it was really interesting for me. Unë jam nga një vend i krishterë dhe për mua ishte shumë interesante të shoh kultura të ndryshme fetare, veçanërisht teqën, sepse ne nuk kemi. Pastaj shkova në maj të kalas, ishte koha e lutjeve dhe mund të dëgjoje këmbana të ndryshme. Ishte si një melodi, me të vërtetë ishte shumë e veçantë. E përpos ushqimit, Daniela veçon rakin dhe mikpritjen e qytetarëve. The food is really good, but you make a lot of food. Ushqimi është shumë i mirë. Mirë, po ju bëni shumë ushqim. Vaktet janë shumë të mëdha. Një nga vendet më të bukura ishte tek një familje vendasi ku bënin rakin. Zerën e kemi shijuar, ishte shumë e shijshme. Dhe ata ishin shumë mikpritëse. Tashmë e kuptu që po gjendemi në Prizren. Jam këtu me një urë, jo në urë ngurit, por një urë që e ka marrë emrin ura e kaltërt e dashurisë. Që shpeshini edhe vetë, në dy anët e mija ka dryne, mirë po nuk kanë qelësa.
është shumë atraktive edhe për mu që sot kam marrë në një ekskurzion këtu në Prizren, po për më shumë se çka ndodh në këtë urë, po e pyesim këtë shitësin që po besoj është dëshmitari kryesor në krejt këtë ngjarje. Qësh përgallan? Po është një urë shumë të veçantë të në Prizren që ka shumë dryne. Tregona prej kujt ma shumë vizitohet, a ka ma shumë për vendasve, apo prej turisave që vinë prej vendeve të ndryshme? Ma shumë prej turistave, ja kuptohet që na vizitorët e kena për ditë pak, nuk na do këtë e shumë interesant. Por është me të vërtet e bukur, ma shumë e bëjnë ta vlezet e motra tonë për Shqipërisë. Qarë kuptimin ka? Shumë. Kuptimin e ka të më thonë me lidhë dashnim për më së munda ma asë njerë, një shka, si lej pes një krije me lidhë. E qelësat ku janë i ki ti apo jo, lupin? Jo, qelësat i upin ujë që më së mujtë ma asë njerë, më së mua ata ja. Ura e gurit, lidhja e Prizrenit, kalaja, Shadërvani, Rapi i Vjetër, Xhamia Sinan Pashës janë vetëm disa nga vendet më të kërkuara nga turistët. Tani jemi në Urën e Gurit, një ndër monumente më të tepër, më historike që i përmenin edhe turistat më shikojnë dëshirë më ta vizitojnë. Kjo normal që është një ndër urat po më që është rindërtu, më që nuk është ajo bashkë originali më që ka qenë, për shkak një vëshimit më të ujtë nga lumbarë më që ka orë tek nena. Që tani është java e turizmit në Prizren, më ishim edhe me disa konferencën për mënoj të tur operatorëve më dhënë botëror, që ishin një ndër, besoj dhe shpresoj që komunikimi dhe bashkëpunimi do tjetë indersjet më dhënë si nga shqiptarë ne, nga Kosova dhe më dhënë dheneve tjera, që sa më tepër më mënoj të tregojnë për mënoj botës se kush jemi ne dhe kush kemi qenë dhe pse jemi ne. Që besojmë që do t'jarim për suksesit. Cilat janë disa vende që vizitohet kërkojnë me vizitu në Karmashe? Në Prizren kërkojnë më dhënë atë qësimi shpirtëror edhe ashtu dhe e gjojnë këtu ne, për shak që Prizren i ofronë edhe mbi 5 religionet dhe fitare më që egzistojnë këtu ne, më dhënë është një komunikim dhe bashkëpunim interesjel, më dhënë me Sicilin, për me që është Prizren ashtu ne, si dhe monumentëve historike më dhënë ne si tur operator, apo dhe me guidën tonë që i kemi për më dhënë të qëtëvikun nga qyteti, më tepër më dhoni vizitojmë të muzeun arkeologjik, më në aty më vetëm që janë originalet e këtij vendi, kështu që muzeun etnologjik, po njështu dhe këtu që jemi këmë të ura e gurit, të kaloja, kështu që dhe në vëndë tjera, si ato religione, kisha, gjamije dhe vëndë tjera. E pjesa që mësë shumë t'ju diskutua për shkak të renovimit, është hamami i Gazi Mehmet Pashës. Hamami, apo në gjuhës turke, më thonë ta përkthejmë në gjuhën shqipe i vjen po më banja e qytetit. Kështu që më thonë kohën e mëhershme, më kohës turke, kështu që këtu janë bë po më lëmjet, po më të personave, në masi ne që se kemi thonë në për banjë. Kështu tash është bë më edhe restaurimi po më i Gazi Mehmet Pashës, apo hamamit të qytetit të Prizrenit. Është më thonë kohën e otomanëve, po më këtu e kanë shërbyer normal për lojë, më thonë të qytetit, të ushtarëve apo edhe pashallarë dhe më dhënë të tjerë më dhënë që kanë investu dhe kanë jetu në qytetin e Prizren. Për neve që vina si turista, cilat janë venet më të bukra që na kur vim Prizren, ti na kishe propozu mi vizitu? Pjesa më e bukur në Prizren, për shembull, është Kaloja, të pa tjetër duhet me shkua me vizitu, zban pa e vizitue. Për zët është Maroshe, është ven shumë i bukur, gjelbrur, edhe shkani pak më nalë ondrës, ajo është shumë pomi e bukur. Për Shadërvanin? Për Shadërvanin gjithashtu edhe të Shadërvani edhe pinë dhe ujë mazvori. Se që do me thame pi ujë? Shludje. Ai që i pinë ujë në Shadërvani, kështu që do të rikthehet përsëri. Apo për vajzat të që do të martohen këtune. Historia e këtij qyteti dhe pamjet e bukura bën që Prizreni të vazhdojë të jetë nga qytetet më të pëlqyera, jo vetëm për turistët ndërkombëtar, por edhe për ata vendas. Pas pak, mysafirin në studio. Mysafirja e parë për sonte në emisionin Zarz, zyrtarja për informim nga Qendra Kulturore dhe Informative e BE-s, Driada Matoshe, e cila do të na flet për ekspoziten Heronjët tanë të rinj. Përshëndetje Driada, mirëseri dhe në emisionin Zarz. Faleminderit shumë për ftesën. Mirëseri gjeta. Po flasim sot për ekspoziten Heronjët tanë të rinj, e cila është një ekspozitë që është hapur këto ditë në Prishtinë. Ideja dhe koncepti i kësaj ekspozite është juaja, mund të na tregosh pak për
këtë ekspozitë për idinë e saj. Po, pa tjetër, hapja është bërë të entën, ka shku shumë mirë, kemi bo hapje solemne, me gjithë personajet që kanë qenë pjesë e kësaj ekspozite, e këti koncepti. Ideja është e zyrës, dhe më të në qendrës informative dhe kulturore të bashkimit evropian në Prishtinë, me fotografe dhe kuratore, Orgesa Arifi, po ashtu një fotografe premtuese e re, një qikë shumë aktive e qytetit. Qendra informative dhe kulturore e bashkimit evropian ka një program paraprakisht të përcaktuar, qysh një vit më herët. Përcaktohen kampanjat, pastaj në bazë të kampanjave, që ndrohen çdo 2 muaj, i organizojmë edhe eventet tona. Kemi zakonisht 4 evente në muaj. Po Open House është njëri ndër eventet i cili na lejon të bëjmë, të eksplorojmë edhe të ushtrojmë kreativitetin tonë në pjesën kulturore, artistike, muzikore, si do që ta quash. Ne zakonisht bëjmë ekspozita, koncerte, edhe promovojmë artistë të rinj, libra, e të tjera, të tjera. Kësaj radhe është një ekspozit me një koncept shumë interesant, e cila më tënë të japë vizibilitet njerëzve të rinj të sukseshëm të vendit tonë. I kemi zgjedhur 10 personazhe të spikaturat të Kosovës, janë të rinj, të cilët kanë punuar shumë për të plotësuar ëndrat e tyre, për të njëjtën kohë puna e tyre është shumë e vlefshme për komunitetin, do me thënë atyre të gjithve ja u kanë pa hajrin të gjithë. A ka marrë shumë kohë hulumtimi i këtyre personazheve, dërisa e keni gjithë? A ka qenë e vështirë kjo pjesë? Ka qenë e vështirë, unë fatmirësisht, do me thënë natyra e punës time deri tanishme ka bërë që unë të njoh shumë njerëz në qytet edhe në Kosovë, edhe shumicën edhe prej personazheve, shumicën ndoshta një 30% shi i njoh vetë personalisht. Edhe të tjerë do me thënë sigurisht në bashkëpunime me kolegët, kur kemi diskutuar idejnë edhe mundësinë e realizimit, kanë thënë si cili propozimet e tyre dhe në fund kemi arte të ky numër të 10 personazhe, sepse dhe zyrja nuk është qendra, nuk është shumë e madhe që të ketë hapsir për të gjithë. Ne shpesojmë që herave tjera ku do të bëjmë ekspozita të tjera me konceptet të tila, do të mund të përfshime edhe më shumë personazhe, sepse vërtet vendyn ka personazhe interesante që bëjnë një pun të shkëlqyshme, dhe që inspirojnë të tjerët edhe që ndimojnë edukim edhe në ngritje kulturore të këti vendi. Unë uroj që të ketë sa ma shumë njerëzët të tilë edhe që të tjerët t'i njohin përse ofrimi edhe normalisht të motivohen nga ta. A ka qenë kjo arsye vetë në ndoshta që janë vetëm 10 heronjë të përzgjedhur nga jo? Vetëm hapsira apo? Ka qenë edhe hapsira. Ka qenë më shumë hapsira, sepse pastaj normalisht edhe koncepti i kuratorës edhe fotografës, sepse ajo e ka një punë, e ka bërë një punë shumë të rëndësishme. Do me thënë, ne vetëm e kemi dhënë si ide, pastaj ajo e ka marrë dhe e ka realizuar. Gjesa është një vajzë shkëllqyshme që punën shumë. Unë të doja shumë tisha me të sonë të këtu, po fatkecisht ajo ka uftuar jashtë vendit. Do të keni rastin, sigurisht, ta intervistoni edhe Orgesën. Është komplet perceptimi Orgesës se si e ka pa dimenzionet, efektet që i ka dhënë, që ju ka dhënë fotografive e të tjera, të tjera. Kështë që unë dhëtë doja... Sa, përshojnë një shumë e knoqët me punën e saja, ka qenë bashkëpunimi ju a i parë me Orgesën? Me Orgesën bashkëpunimi im i parë. Unë kam, qysh kur më ka ardhë ideja që ta bëjtë ekspozit, kam insistu që tjetë një fotografe femën, sepse kemi bërë ekspozita të tjera më herët në qendër me fotografë meshkuj. Kështë që kësaj radhe ka qenë zgjedhje e jona që të angazhojmë një fotografe femën. Pa tjetër, Orgesa është heroina 11 e ekspozitës, po e gjithë projektit. Driata, ju për publikur, po ashtu njeni edhe si aktore. A mundër shme nga të regu pak, a këni njeqër do nga aktrimi, apo që ka kemi të rejnë në këtë aspekt nga jo? Unë, jo, në asim njërë, s'kam njeqër do, njeri nuk mund të esë do nga profesioni, po me gjithat, në varsisht se si organizon jetën edhe sa ka ku të merret me të.
Unë, si që dini, kam qenë pjesë e televizionit e RTK-s për 7 vite, jam gazetare, parimisht pastaj aktore, kështu i kam përfunduar shkollat. Megjithatë, me aktrim vazhdoj të merrem, jam aktore freelance, nuk jam e punësuar në ndonjë teatr apo ndonjë shtëpi filmike. Angazhohem aq sa kam mundësi, sepse bëj edhe një punë tjetër, do me thënë si eksperte e PR-it në qendrë informative dhe kulturore të BE-s, apo jam këtyr nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës, kemi një shfaqe të vogële, kemi punuar para një vit e gjysmë apo dy, me tekst dhe regji të Nasir Shatrollit, kemi udhëtu në Amerikë, kemi dhënë dy herë atje për komunitetin shqiptar, edhe kemi kalu shumë mirë. Sa po kam përfundu, në fakt akoma zi pas kam përfundu zirimet, i kam edhe një skin të vogël të Birol Urxhani, të filmi më i ri i Birol Urxhani, është një film i shkurt me një skenar fantastik, bashkë me kolegët e mi Besar Slamnikun edhe Bislim Musën, po vazhdojmë zirimet, shpresojmë të i përfundojmë se shpeti, kam betur edhe pak pun. Të tjera projekte, do të njoftoj në intervjisa tonë atashme. Gjitha këto, apo arrin me i për të ku diqish? O, e kom, shumë e kom ditën pëllot, gjithmonë e kom pas, edhe gjithmonë e kam, i kam edhe tre doga, tre qendë, me ta mirën vazhdimisht, dalë në shëtitje edhe plus punej edhe... Po, është më mirë kur njerë jo angazhohet edhe nuk i lenë për vetës kopër me mendu gjona o palivi. Driana, apropos ekspozitës kësaj, a ka diçka tri gjatë kësaj kohe, ndo një projekt start shumë? Qendra Informative dhe Kulturore e Bashkimit Evropian me këtë kampanjë mbyllë programin e saj për një vetë. Ne do të pauzojmë pak, bja një pauzë shkurtër rreth një muaj. Qendra normalisht do t'jetë hapur për eventet host që i kemi. Edhe do të vazhdoj sigurisht para në nëntor apo në dhjetor, kur do që të bëhen gati gjëra, do të vazhdoj me program të ri edhe për një vit tjetër, normalisht me gjëra të reja, me ngjarje të reja edhe me gjëra interesante pa tjetër. Si që tash, ne planifikojmë zakonisht në fillim kampanjat, varsisht prej aktualiteteve në vend, kështu që unë i ftoj njerëzit që të vinë në Qendrën Informative dhe Kulturore të Bashkimit Evropian, adresën e kemi të Nana Terezë, për balla bëtësës aty kushecim bile. Te lullet. Për menç. Po, te lullet. Është qendrë që ofron informacion për Bashkimin Evropian, për vendet antare të Bashkimit Evropian, për rrugën e integrimit tonë, rrugën e integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian, ka literatur, ka publikime që ne i bëjmë edhe shumë gjërat të tjera interesante. Driada, më për të falin të rëshëm që ishe pjesë e emisionin në zoa dhe na me siguri kemi me pas intervjisa tjera për me folë për këto projekte që ati cekëm gjitha nga pak. Pa tjetër, shumë falin derit, ju rëshë shumë suksese. Falin derit shumë. Ishim në një intervjis me Driada Matoshin, diskutuam kështu bashkë rrëth ekspozites herojnë tajnë të rinje, cila është hapur dhe që ndronë e hapur edhe për pak dit, kështu që gjithë ju që jenin të interesuar të ashini, mund të shkonin të vizitoni. Ne vazhdojmë ende me programin tonë, kështu që ndronë me ne. Në emisionin e kaluar ju solëm trendin e ri të veshjeve nga koleksioni vjesh dimër 2016-2017, ndërsa sonte ju sjellim modelet e flokëve që janë trend për këtë sezon. Se cilat janë ngjyrat dhe format M për vjesh dimër 2016-2017, na flet stilisti i njohur i flokëve Valon Gashi. Shikim të këndshëm. Si që ndryshon trendi i veshjeve, edhe flokët gjdo sezon po ndryshojnë në tendencat e tyre. Shumica e vajzave që i presin flokët si pas tendencave të fundit, ankohen se nëse nuk i krehin si kur modelit apo aktoret në përkatalogjet të ndryshme, floku duket i thatë dhe pa formë. Edhe ne në Kosovë nuk qëndrojmë as pak larkë tendencave botërore kur bëhet fjalë për trendet e fundit. Dona frizerat pak a shumë, qëta që punojmë me flokë, punojmë pak me sezona, gjithmonë pranvera, vera edhe dimri, vjeshta është pak ma e shkurt, kështu dalojnë, dhe dhonë pranver, verë, gjithmonë po shien edhe për muna me pollën qytet, gjithmonë janë gjyrat e hapta, gjithmonë janë prerit, nështë ta pak ma gjota, nuk miren shumë e prerit shkurta, se gjithmonë dojnë me konë
dojnë, më thonë fermat edhe mi lidhë flokët, ose me po na i pistek, ose me po diçka, edhe më dohë mak ma fashionista kështë. Sa i përket vjeshtës, që, ose dimrit, një pjesë shumë e mirë, se ka shumë pe atyne që pak a shumë lunë me flokët, dëmtojnë flokët, edhe vjen një kukë kër pak a shumë e kanë të obligushme edhe mi pre. Po e mira kësoj është që pe atyut kanë dole edhe shumë modele të reja, që shë jam vob, një vob cut, ose face frame, një balijash, një ngjyrë, një shkrirje graduale që femrat një përparësi shumë të madhe, kanë ikë pe i fenit shumë, kanë ikë pe i fenërime, ju kanë këthy shumë, ju kanë këthy figaro, apo drejtuse, kanë bo drejla vetë, ose diçka thjesht një beachy wave look ashtë, dhe një trend shumë i mirë, shumë e thjesht me kosh shumë, të limitume, shumë, nështë ta për 5 minuta, 10 minuta, më dohë shumë bukur, po pashku të frizirë. Por një prej ndryshimeve që po varrohet kohëve të fundit është edhe kujdesi më i shtuar i vajzave ndaj flokëve të tyre. Jena të shku qasoj rrugës që shumë brende kanë hinë Kosovë, dhe thonë shumë brende profesionale, produkte profesionale, kanë fillu shumë organizime, shumë trajnime jashtë avenit në për kompani të ndryshme, botërore, në për akademi ndryshme tonë nga i ose diçka edhe të vedisu për qasona që frizerat është janë ata që i kanë eduku klientat e tynë që kjo flokë matë, qështu se dush me përdojt qitë produkt, edhe të njës për jasojna që se cili dite e ka një smartphone, sët, që mundët me lezu për produkte, mundët me lezu se qka ka nevoj që ai flokë i vetë pëse është i thotë, ose pëse është qështu, i shumë jam vedisu, edhe mëj me thonë një, dyqysh, po dollëm këtë frizera, se cila klientë që vjen ullët, para nështë 10 vjetë, ku këna folë na, edhe këna thonë na du që shtu, tash të klienti jo, vish pak se edhe në di shto, që është shumë përparësi e modhe, tash vjeshtë e adimin që tash është shumë qefi i malë, për me shku pak ma drastik, ma shkurt, ma edgy, ma urban, mu dohë pak ma, për shumë, tash kena shumë blogger, ka shumë fashionista, ashtu, thjesht, për dohë këtë bukur. Për pas produkteve që në ndihmojnë për me më kujdes për flokët, kove të fundit e kom pa që shumë femra e kam praktiku në shtadhe formën me bo shumë bisteka në flokë edhe mësë me pas nevoj me i fenirat ose me i bo me figar ose diçka. Aja u ka lecu punën edhe kjo juve se në shtadhe një bistek mundet me bo se cila për veti? Normal që e lecën qatë punë, po mas shumë të ja lecën punën vetit dhe të njësve ati fakti që jeta në Prishtinë u bo si jeta New York. Shumë jeta dinamike, ku është e limitë, gjithë shka. E shumë amirë është më shumë në gjesë, me pastru flokët, me bo një bistek, e kini një gjyrtë mirë, një prejtë mirë, më dohë bukur, më përdorë produktet, se më shku të frizeri, më finirat në stop. Diçka që tashmë po praktikohet edhe tek ne janë konsultat me stilistët e flokëve. Konsultimet janë pa tjetër nevëshme, gjithmonë bota, gjithmonë frizera tjerë kanë punu që shto, një flokë nuk në gjyroset pa e bo një konsultim, ose pa mendu pak të 24 orë, të shpia me tonë, a ti bëj, a mus ti bëj, se dikur është vonë, mirë opi shmanë. E letësën shumë punën se thjesht, aje kur vjen datën e terminit, aje ka e ka një imaj në krytë vetën se qa ka me bo me flokë, jo përshkajt e vrizeri ku me në gjyros flokë. Ja po kupten, e konsultimi është primar, gjithmonë primar. Veç, po pesoj që ka halua si femna që edhe pse vinë konsultohen, është shtirë me u bindë që ajo që ka ti propozonë është me e mira për flokën e vetë. Ato vinë mund konsultu, po prape ka në atmenimin e vetë që i të kuqë ose a jone po i dumë të parë. Po, është shumë e vërtet që Kosovë, Prishtinë, na heku ma shumë me bindi, kanë që kja është qështu. Qështu ashtë ma herët, kanë herë dollëm këtë frizera. Aden, e tani, pak ma vonë guptu se cilë e frizeri, cilë e klienti, po gradualisht, nështë ta, ndodhë, ka femna që tri herë konsultuon, po dhe në tri herë mjaftën e katër ta botë shumë. So, dush mja besu të pak të ndikujna punën. Po, është një sen shumë i mirë, se thjesht është konsultime është free of charge, pa pare, kështu që pëse jo, pëse mësë mu konsultu, dhe ka drejt me menu edhe 2 dit, edhe 3 dit, nështë edhe një, ose mësë mi bohesh, thjesht. Po flasim pak edhe për ngjyrat që janë trend këtë sezon, a ka ndryshu diçka prej vitit kaljum, ose prej periudës dverës? Ngjyrat, për fatë mirë, ka ndryshu shumë, po ndryshojmë, faktikisht,
Mui me thon 3 vjet e fundit, 3 vjet e fundit ka pos një evolim shumë i madh i ngjyra. Do me thon klasikja që shka qenë, të na që e thirëm shatir, ma shumë u shduk, jenë hek, jenë ardhë shkrirjet graduale që na i thirëm me një French emën balayage ose painted hair ose sun kiss, do thonë si thjesht shkrirje graduale, ka bo vet natyra, a fakti ka bo dora e njerit e një frizerit. Përparësi shumë e madhe, flokje shumë ma i shëndeshëm, merku ma gjatë, është ma e shtrejt për fatkesh për klient, po jetë gjatësia sojna shumë e gjatë. Do më thonë një femër që i ka bo një balayage, një painted hair, një sun kissed, i ka bo flok një janar, për nështë ta mundët mi vazhdu dikur, ose me bo një intervenim tje një color correction, mundët me bo në shtator ose në tëtor, që do më thonë ka argjune e shumë, po me majtë është shumë a letë. E përpora ka qenë një, po fullim para 3 vjetë, ka qenë shumë ma problem, pëse se jënë bo që është ashtë kshatira klasik, që është gëna thi highlightning, edhe mas 4 jove, 6 jove, ajo duf me intervenu pa tjetër të rënja vetë, që pa tjetër me qitë një gjyrë, ose me shku të frizere, ose diçka, flokë ka qenë ma i dëmtumë, normal, ma i thotë, tash jënë, që është ashtë kjo trendi fundit i flokëve, na ka pështu, shumë i mirë. Edhe shumë i mirë për klienta edhe thjesht përdohën bukur krejt. Jo krejt në gjyrat munën me u arritë në flokën tonë. Ka halo arraste që vinë me fotografi edhe përdu me pas arritjen e kësaj në gjyre edhe në flokën tonë. Pse nuk përndryshën që kësan? Shumë pytje me vend dhe shumë më pëlqej se nështë ta kësha arru vetë me cikë që ta. Problemi maj madhe është thjesht tashtë të teknologjia dhe më thonë smartphone-at, që apë ndodhë, një kamerë një telefonit smartphone është 12 megapixels për shembol ose 8, edhe tashtë, po një kamerë tjetër mund të me konë 5. Nëse një person e merë dhe fotografon me 5-tat kameran, 5-tat ka me qenë gjyra ndryshme. Njerës, dhe më thonë, klientat që atu kanë konfuzin matë madhë, që kur përshojnë një gjyre dhe thëtë, po të kjo porrin mirë, ose të kjo porrin ndryshme, ose pse naturali për duke. Dhe më thonë, që aja është për bën njerës me orë prapë me një smartphone, më thonë, pedu që ta. Po, thjesht, detyra është e frizerit, më konsultu mirë me ditë, me kalzu qka është realitetin flokëcojnë a maspori, dhe qka mundët më arritë, qka nuk mundët më arritë, qka është e mirë, qka është e dëmshme, po të bazu veç një përqindjet vogël të fotografia, se fotografi, kur që ka studiu që une, për shembol, dhe këm hëpje, këm i pjesë studiu me cojna, ka shumë highlighting, ka shumë kontraste, ka fokusi i kamerës, ose lensi që fore përdorët, ose drita naturale, drita artificiale, ose neone. Dhe më thonë, gjithmonë janë qëto që ty mund më të adhonë një onës, që do këtë nështë asë shumë plastik në atë foto, e klientja qasë shumë dashurohën që ato ose në ftyrën asojnë, anë thëtë pedu që to. Që faktikisht është prapë të konsultimi. E shushë që ka orëse e kohë edhe po mujna më konsultu mas pori live, 10 minuta edhe të njësë, të bazu të një fotografi për afërsisht që shuja pojnë anë shqiptorë zakënishë, për afërsisht ka qëtu në onca, atëherë po dollëm zithë knoqëm. Si përfundem, na si në Kosovë, Kosovartë, a jënë të apër për ndryshime apo jo? Jena popli numër një mbotë që jena të apër për ndryshime, gjithmonë, si dhe mos pranë verë, na jena popli numër një që gjithmonë dojna me ka ndryshe. Me mujtë, gjithë katër javë shumë ka ndryshe, po ka në erë dësene i këna të limitume, jena gjithmonë për ndryshime, për ndryshime, gjithë. Pajim dirë për juve edhe gjithmonë një të mirë së ardhen edhe Nina Masmiti me juve. Shumë për dirë. E këtë sezon modeli trend për 2016-2017 janë flokët e shkurtra me ngjyrë të hapur dhe sa më natural. Pas pak, mysafiri radhës për sonte. Vjen sonte në emisionin ZA. Këngët e saj janë pëlqyer gjithë një nga publiku, nga Gjakova për të na folë rreth projekteve muzikore, me ne sonte këngëtarja e njohur Ylka Kuqe. Ylka, të falenderoj që erdhe në emisionin ZA dhe mirë se erdhe.
Faleminderit Egzona për ftesën, vjen mirë që ma në fund. E gjetëm një kohë bashkë me qenë emision, edhe pse më ke ftu sa herë. Mirë po. Po mirë, sot jemi në një edicion shumë special, që sonte e kemi bën një vetë që kur kemi fillu me emision, kështu që okay, një edicion special, kështu që edhe ti je shumë special. Atë po shfrytëzoj rastin me juru për emisionin edhe për një vjetorin. Faleminderit shumë. Ylka, përpas muzikës, mbrëmjeve ku ti këndon live, je angazhuar po ashtu edhe në profesionin tënd si psikologe. E di që je shumë e ngarkume me punët në përditshmëri, po apo arrin me i menaxhu gjitha këto bashkë? Po duhet me i menaxhu, po mendoj karriera është e vështirë, nuk është e lehtë, me vo dy profesione, të cilat nuk është që kanë shumë të përbashkëta. Në kuptimin e punës, e nëse dojmë me gjithë përbashkëta, psikologjia mundet me gjitha profesione tjera, mui me përfitu për i psikologjisë, po kështu si punë nuk është ka në i gjotë përbashkët dhe kjo e vështirëson pak ma tipës, punën teme. Me gjitha ato mundona me gjithë një balans me zdyjave. Kur jo me fokusunim projektet muzikore, për shembul, gjana tjera i lo pak ma onësh. Kur jo me fokusunim studime ose në punën që e boj si psikologe, qoftë mësimdhënie, atëherë mundona më fokusu aty. Kjo më vynë ma te për qëndrimi, kur jam të e bu një punë, për më mujtë me i majtë dyat. Treguve dhe vetë që dy profesionin që ju shtra nuk është se kanë shumë gjashmëri me zveti, po muzikën nuk për e lasë njëherë anash, e di që këtë kohë, sidomos gjatë periudës vetës, ke qenë shumë e angazhume me mbrëmje dhe doasma. Si ki ka ljud gjatë kësaj kohë, po atë mundësime pushu pak për vetën. Me thonë drejtën, Vera është e blokume për punë, nuk ka shumë hapsirë për knatësit mijat ose për pushim. Pushimin zakonisht e kom në 7 orë, edhe në 6 orë para kërikut. Kështu që më vjen shumë mirë që kom pas mundësi me pas atë shumë punë, sa së kom kohë për pushim. Se gjithë po luftojmë për atë gjatë, më thonë me pas me qenë të angazhumë. E kom qenë shumë angazhu me që shëta dhe vetë, me mramje dhe me sidomos me dosma. Këto janë pjesa kërësore e punës që unë e bëjë, edhe pjesa kërësore është këndimi live. Kështu që edhe gjatë verës, po edhe ta është gjatë dimrit, po tuj se qdo vikend jo me angazhu me. Nga kush e kemi përshtetjen më të madhe? Gjatë kësaj kohës ati jemi angazhime, ke di këtë që të ndihmojnë tre në afer? Normal, nuk është veç, në vetëm nuk me më bëhë kur gjo, edhe nështë adhe veç me një person, me ndime në veç një personit është pak e pështirë. Normalisht që ka njërës që e më bështesin punën teme. Personit që e kom mas ofërmi për gjitha punë, po thuj se është astriti. Pas ta i kom edhe njërës tjerë, cilë të më dimojnë, ata që të më tonë kujdesen edhe për pjesën e dukes edhe për gjithë shka tjetër, familia mas pari, se dhe ata hekin shumë me mu, se ma shumë nuk jam në shpesë se që jam, edhe gjithmonë jam levizje, kështu që i falenderon atë gjithve që më përkrahin, normalisht vetëm, kërkush kur gjo nuk më të më bo, sa do që duket ka njerë që jetu i bo vetë gjitha gjonat, prapë se prapë, kure me ndonë, e shet që non stop ka dhe njerës që kujdesen për ty, edhe që do më thonë t'japin edhe motivacion për me punu. Normalisht në skenë duhet me përformu vetë, nuk e bënë kërkush atë punë për mu. Mirë po ka shumë nësi desa të vjenë të skenat gjitha procedura tjera. Ylka, gjitha këngë që i sjellë janë shumë të pëlqyme nga publiku. Po bëhen tash sa kohë që të dëgjojnë vetëm me Baljada, pse? Kom pas shumë projekte do më thonë të mija që kanë qenë shumë të në rasteve balade, nështë ta është një zhane që e këndoj ma me qef në kuptimin që kërkon shumë emocion, edhe baladat nështë ta pikrish që kërkon shumë emocion janë pak ma të fështira mu këndu, e une nuk pritoj atë punën emocionit shumë e dhonë, jam pak ma emotive, nështë ta kjo është edhe arsia, pse edhe më flejnë baladat ma shumë, po kjo nuk në kupton që nuk i këndoj kongë tira, i këndoj me shumë qef, bile në përmramje dhe në përdosma, normalisht që më përfshin komplet atmosfera e ahengut edhe festës edhe mu, edhe ju japat energji në maksimum edhe njerëzve tjerë. Kështu që jam tip edhe i hareshëm shumë,
Mirë po të projektet e mija, kom shumë kong balada gjosh e lidhët edhe me anën te me emocionali që e kom gëgjat të kësumë. Qka do të thot për ty, kënga dhe të dua ty? Kënga dhe të dua ty është një prej kongve ma të dashuna për mu, një prej kongve të mija. E kom këndu me shumë dashuri edhe nështa në fillimet e mija kom qenë, kështu që është këndu pak edhe me, jo me naivitet, po pa pas shumë informacione dhe pa qenë shumë engarkume me efektin e famës, ose ka qenë komplet një ylkë që sa ka fillu me hynë këtë punën e muzikës edhe në showbizit, pa ne pretendim, e kemi bo kongën bashkë me Astritin, sa e është kriju si kongës. Kur i bën gjonat me dashni dhe pa ne pretendim me fitu diçka, gjithmonë dalin ma bukur. Kështu që mënoj që dhe të konga dhe të dua një prej arsyve që ka pas një sukses dhe që është një kongë që ma mërmenja ka mi rezistu kohës. Është kjo. Në mënyrë shumë të veçantë vjen, sidomos në paraqitjet e tua, qoftë ato televizive apo edhe në klipet e tua. E tillë ke ardhur edhe në klipin e ri, a ke ti zemër? Flasim pak edhe për këtë projekt, është projekti i fundit nga te. A je kënaqur me suksesin që e ka pas kjo këngë deri më tash? Po bëhem me sa di 5 muaj që veç është publiku. Po, i ka rreth afërsisht 5-6 muaj. Është kënga e fundit edhe ka pas, më me thonë që ka pas sukses, njerëz e kanë pëlqy shumë edhe e shofë kur këndojnë e përmramje gjithmonë në kërkojnë këngën. Më thonë, knova që ka knova, baj knua ke zemër nuk bënë kur qysh. Edhe aty e she, do me thonë efektin që e ka pas kënga përveç views-ave, përveç komenteve, mesajëve që ti dërgojnë njerëz edhe komenteve që ti bojnë edhe direkt, verisht. Unë kam qenë shumë e kënaqur me këngën, për mu ka shumë rëndësi, jo për shkak të egoizmit, mirë po, kur unë jam e kënaqur me këngën, e di që unë kam e japë emocion të mirë të publiku edhe energji të mirë, edhe të njëjtën kanë me marrë edhe kanë me pëlqy. Kështu që ka projekte që nuk jam 100% e kënaqur vetë kur i realizoj, mirë po te kjo këngë, a ke zemër, se po e shoh klipin gjithmonës, a ke zemër, kam qenë e kënaqur prej fillimit, hala pa u bo teksti, tekstin e kom shkru vetë, kur këngën ma ka propozu Florenti, dhe më thonë, prej atëherë e kom dosh një prapone, edhe është një prej këngëve ma të mire që kom. Tekstin e ke shkru vetë, pas një kohë shumë gjatë e ke shkru një tekst për vite, a mund të shme më tregu a ka diçka personale në tekst? Në tekst nuk ka kushtë personale, po mendoj përveç emocioneve dhe imaginatës, që është personale, normalisht çdo krijues e din që kur shkruan ose kur krijojnë çfarë do vepre, është jo gjithmonë reflektim i jetës ose emocioneve personale, po nështë është edhe prej gjithasoj që kanë dëgjon prej njerëzve, që ka shef, edhe prej eksperiencave tjerve. Kështu që ma mërmene të kjo kongë, të kjo tekst, kanë mujtë me gjithë vetën shumë njerëz që kanë pas këtë përjetim, mirë po nuk ka qenë përjetim i imi. Nështë edhe profesioni i psikologës ka njëherë ma mundëson me bashkëndje me ata që i përjetojnë disa emocionet caktune, ose kanë përvoja caktume që lidhen qoftë me ndarje, temat të ndryshme. Jo mundu me hynë atë botën e aty në njerëzve dhe i kom shkartë nga se cilje edhe me një tekst. Yll ka ke para lajmëru albumin që do të dalë këtë vetë, një përmledhje gjitha këngëve tua që do të përmledhje në një album, ka diçka të re dhe të kësaj, a do të publikohet albumet? Albumi do të publikohet me na vitit, pak e më vënu për arsy se më kanë në zonë angazhimet që këm pas gjatë verës edhe kam fillu shumë herët. Mirë po jëmë veç në përgatitje të projekteve të reja, dhe cila po mendoj me i përmbledh me gjitha këto këngë që këm pas këto 3 vitet e fundit. Dhe pa tjetër që kanë me dojë, këngët e mija, edhe bashkëpunimet që do t'i kemë. Do t'jenë edhe projektet e reja? Projektet që jam t'u përnu, do me thonë do t'i realizoj me videoklipe. Kështu që panvarsisht që do t'jenë pjesë e albumit, ato nështa nëse jo për njëherë, gjitha do t'dalin me video gjithsesi.
për arsye se kjo është një peng që e kom prej shumë viteve të kalune, po kthena edhe të konga dhe të dua, do të thonë, janë disa kongë shumë bukra që i kom këndu, edhe nuk janë realizu videoklipet, edhe ajo është në roku që më ka metë për në atë kohë dhe thonë që gabimin e njëjtë nuk e përsëris prapë. A kemi ndu, që shka me qenë njëra e prezentimit të albumet, të shumë me bu promovem, do shta ose diçka, apo nuk ma mërmenja. Prezentuat vetëm në përgjithë. Nuk ma mërmenja që kom me pos në i promovim në kuptimin në event giganta diçka, se po më duket që është diçka te kalume, nuk është një diçka që është në i risi. Do t'a gjeni formë qysh me publiku edhe qysh me lansu, me i tregu njerëzve që ka dojnë albumit, edhe mu, ku munden me pos. Mirë po ma mërmendja rjetet sociale jënë forma ma e mirë, ma praktike, ma e letë. Ta me publiku gjdo loj projekti. Kështu që ma mërmendja dhe albumin që aty ka me qenë. Edhe te ekzona në shpas i djetë. Nëse ti nuk i di shka tjetër me shtu, unë po t'falenderoj edhe njëherë që gjete kohë me ardhë në emisionin tonë, po shpresoj që kemi me të pas sërish me projekte të ardhshme që kanë ma asë shpejti. Ekzona falimderit shumë. Thashë që më keftu disa herë edhe po më vjen shumë mirë që sot patë mundësi me qenë bashkë në emision, me bisedu, je shumë e këndshme. Kështu që edhe mund bëne mundi shumë mirë, të falenderoj ty edhe përshëndes gjithë shikus të emisionit tëndë, në zo, edhe adhërus të kongëve të mija. Falenderoj shumë. Ishim bashkë një intervjiz me këngëtarën e njohur Ylka Kuqi, biseduam kështu rreth projekteve të saj. Ne do të vazhdojmë me emisionin tonë edhe për pak minuta, kështu që mos u largoni nga ne. Prapa kuintave këtë javë kemi filmin Bërlogo, film këj cili në mesin e 1000 filmave pjesëmarrës nga gjithë bota, mori vendin e parë në Boston si filmi më i mirë i shkurtër i gjiruar me telefon. Filmi Bërlogo i kushtohet ambientit dhe është titulluar kështu që të tingëllojmë më vrasht tek publiku. Detajet e tjera na i sjellë Rozi në vazhdim. Një ide, një telefon dhe fëmijët bashkëpunëtor të lagjës kanë bërë të mundur që Kushtrim Aslani ta gjiroj filmin The Garbage, i cili u shpall fitues në Boston si best short movie i gjiruar me telefon. Sa i përket filmit, ideja më ka ardhë si pasoj e ballafaçimit tim përditshëm me mbeturinat në përqytet. Dhe kësë sisoj kam ndoshur që ta trajdoj këtë tim në një film. Filmin e këmë realizu gjatë kësoj vere me fëmijët e komshive të lagjësime. Është një film që i cili është bërë me mjetë modeste dhe me aktor modest, por që në vete ka një tregim interesant dhe në bashkëpunim me Ergon Hysenin, i cili ka bërë muzikën e filmit, kemë arritur të bëjmë një film modest, ku dhe në Amerikë, në festivalin që ka bërë Forbes Magazine, Under 30 Summit, summitin e në regjisorve 90 vjetë, aty në kategorinë e filmave të gjyruar me telefon, ka marrë çmimin e parë. Ëmbëlsirat për aktorët vegjël ishin shpenzimet e vetme të filmit i cili do të vazhdoj rrugtimin në për festivale. U gëzova normal me fitu me një qmim cili ka kushtu veç 20 euro në tansi edhe ato para kanë qenë gjitha ëmbëlsira për aktorët vegjël. Normal që me ka gëzu shumë fakti që fitova, por më shumë besoj që ka gëzu fëmijët, se unë tash merë me këtë profesion, por ata fëmi, aktorët në film, ata tanë jetën kanë me pos një prejkujtime më të bukra. Edhe pse Kushtrimi planifikon të vazhdoj projekte me ide të gjelbërta, prapse prap, kjo mbetët çështje financimi. Ide rrëth ambientit kam përdu me punu një dokumentar gjatë, po e cila se ide kërkan njete edhe funde, shumë, shkohu i nevojës për me shëtit në përlokacionet ndryshme në për Kosovë. Po asoj idej me të ma shumë qështja financimi. Edhe primet tona të përdishme, karshi ambientit, kanë bërë që Kushtrimi të pasyraj një realitet të hidhur në film. Mbeturinat nuk janë rasisht, atë nuk është që kanë robë prej qelit,
po i ka hudh dikush. E, qaj dikush është një pjesë e shoqnisë tem. Edhe kjo ma shumë më pengon, qysh si shoqni ende bëjmë gjëna tila e nuk muj me i përmisu veprime tona. Specifike e filmit ishte emri i cili mund të quaj mbeturina, por në vend të kësaj, kushtrimi ka vendosur të quaj bërlogu. Nuk jam konsultu me asni letrar, po arsye pse kum lon bërlogu është se është fjallë ma e vrojsh se mbeturina. Edhe kodri par i filmit është plët bërlog, mbeturina. Edhe kum mendu që si fjallë i godet ma shumë jasë, për atë arsye kum lon. Këto ishin të gjitha materialet të cilat i kishim përgatitur për këtë javë, nëse ju nuk keni arritur na shihni nga fillimi, të gjitha edicionet e emisionit ton mund t'i gjeni në kanalin zyrtar të RTK-s në YouTube në playlistën ZA. Po ashtu ju mund të na gjeni edhe në faqen ton zyrtare në Facebook, në linkun që po e shihni poshtë ekranit me titullin ZA RTK dhe aty do të mund të njoftoheni për mysafirët dhe të rejat e emisionit ton. Ju dëshiroj një weekend të këndshëm e deri të shtunën e ardhshme. Mirëmbëjtje.